Rikthehemi në transmetim për këtë temë shumë të çuditshme dhe misterioze. Megjithatë, le të mirpresim të ftuarit tanë në këtë moment. Do të jetë me ne sot për të diskutuar më tepër lidhur me këtë çështje Isa Myzyraj, gazetar dhe kryetar i Asociacionit të Gazetarëve të Shqipërisë. Mirëmëngjes Isa, mirë se vjen në Kafe Sheto. Javë një shoqat e lezetshme gazetarësh. Dhe nga ana tjetër Ermal Hamataj, avokat. Mirëmëngjes zoti Hamataj, mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit. Tani fillojmë me Isain, me që është kështu si çështje kolegësh. Cila gjëja para që të bëj përshtypje tek kjo histori dhe a është aq e bardhëzisë sa e përshkruan policia? Nuk e di nëse më dëgjoi Isai. Po, të dëgjoj, por unë jova fitjen. Atëre, cili është mendimi pa që patë për këtë histori dhe a është aq bardhëzi sa që përshkruan policia historinë? Fillimisht, domethënë, që kur morëm njoftimin e detyrimit vendore të policisë së Tiranës, për hir të vërtetës, u stepëm pak për të reaguar ose për ta parë me sy kritik, pasi menduam që pra akuza ishte ndërhyrje në sisteme kompjuterike dhe gjërat të tjera, thamë okej, okay, edhe pse është gazetar, çdo kur duhet të përballet me me veprat penale që ai ka kryer. Gjithsesi, gjatë ditës, duke marrë informacione më shumë si nga policia, si nga burime të tjera, arritëm në përfundimin që ngjarja nuk është aq bardhëzi sa duket. Domethënë, është më shqetësuese se sa duket. Pra, është shumë e paqartë akuza që është ngritur ndaj gazetarit. Pra, akuza është falsifikim kompjuterik, por policia nuk ka arritur deri në këtë moment ta provojë për neve dhe për teleshikuesit dhe për qytetarët se ku ka ndërhyr gazetari Hasan Aga. Dhe për këtë pjesë unë do flas vetëm për gazetarin, nuk do t'i përfshi pra punonjësit e tjerë të policisë të AMP-s. Pra nuk është e sigurt se ku ka ndërhyr gazetari Hasan Aga dhe mbi çfarë fakte dhe mbi çfarë prova ka arritur deri tek arrestimi i tij. Pra pasi nëse një gazetar Flavio publikon lajme që nuk i ka të verifikuar, pra nuk është vepër penale, është një shkelje rënd etike, por që zgjidhet në mënyrë alternative, pra zgjidhet me vetrregullim, zgjidhet me një sër forma të tjera. Ose duke i gjobitur dhe jo arrestuar, apo jo? Dhe këtë na e konfirmon edhe zoti Hamataj, si një osi mirë që është i vetë tila. Jo, duhet gjobitur, ndoshta po ne nuk kemi një vendim gjykate, pra që këto artikuj janë shpifje. Pra, tu është problemi, një sekund, Isa, një sekund. Tani, edhe këtu bëhet akoma më komplikuar historia. Sigurisht. Këta thonë që ai ka vënë gjoba, gazetari, por nuk na kanë treguar momentin e gjobës. Nga ana tjetër, dim që kushtrim Selimi e bënd të këtë gjithë që të bëjë drejtor. Por nuk na thonë në asnjë rast nëse Rebania Upi, Neritan Albati, emra që figurojnë në përca vënde ku nuk duhet figurojnë, Metru Mullaku, e të tjerë, i kanë konsideruar këtë shkrimet të pa drejta, të pa vërteta, apo thjesht presione që nuk do në të hanin. Edhe unë mund të konsideroj gjatë gjithë ditës, ndoshta një 10 shkrime në përmedia të pa drejta. Po kjo s'do të thotë që të arrestohen këta persona. Pra si do ishte ngjarja në mënyrë logjike për të arritur deri tek arrestimi? Pra nëse të gjithë ta drejtues të policisë kanë marrë mesazhe shantazhushe drejt për drejt, pra, dëgjoj, mua më jep kaq lek nëse pra kjo është forma klasike e shantazhit. Ama nëse vetëm unë e konstatoj se ajo ka pasur prej me, nuk mjafton. Një vendim gjykatës dhe duhet prova të pakontestueshme për të arritur deri tek arrestimi. Tani se hyn pak te fusha ligjore dhe Hamataj po i handuar të Hamataj, cili është vendimi juridik dhe analiza juridike e kësaj situate? Pak në çfarë dim deri në këto momente? Kjo duket një situatë filmash në fakt dhe edhe këtë se kishim pa...